Ku është arkiva? Ku është dokumentacioni I presidencës së Kosovës? Çdo gjë që ka ndodhur në çatë shtëpi, që pi thuti presidencë dhe unë pe pranoj që ka qenë presidencë, po ka qenë vend ku presidenti I Kosovës I ka luajtur rolin edhe të kryetarit të LDK-s dhe edhe të kryetarit të çoçatës shkrimtarëve edhe të Këshillit Koordinues Partive Politike. That's right. Dhe çfarë ka qenë? Ku është arkiva? Po se po tregoj çdo informacion që ka ardhur, që ka qenë I manifestuar me një dokument me faks, çaj është material arkivor apo jo. Çaj o bon 5 kopje. 1, 2, 3, 4, 5. Një kopje gjithëherë ju ka dhënë edhe Rrugovës çdo gjë. Dhe ai njeri e ka marrë në çantë zez Ibrahim Rrugova edhe çdo herë çka është konë si material ai ka marrë me vetë në shtëpi. Dhe I ka rezidencë, jo në shtëpi, në rezidencë. Në rezidencë. Edhe unë ka një kopje e kum se kum pas një ormon tam. Dhe tash arkiva ku është çata njerëz që kanë qenë, sa aty kanë ardhur edhe njerëz të LDK-s. Aty kanë mujt dikush mi marr ato çatëherë para lufte kur I vike era luftë. Unë disa të mia I kum marr I kam hjek, disa kanë betë. Disa I kanë betë e ndjek, disa I keni marrë ju, disa I ka marrë Rrugova, disa I kanë marrë tjerët aty për rreth, edhe sot nuk e dim ku është arkiva e institucionit më të rëndësishëm të Kosovës të viteve 90. Presidencës të Kosovës. Mas pari nuk e di a mund të flasim për një arkiv komplete, sepse ka shumë që edhe jo ndjek sigurisht, aty se ka pas në shoqat. Po nëse çdo herë një kopje ka marrë Rrugova dhe çdo herë një kopje e keni marrë ju, çdo herë një kopje ka marrë dikush tjetër. Jo dhe domosdoshmërisht ashtu me saktësi, se kur ka po folti, unë po du me kuptu një farë arkive dhe arkivimi perfekt profesional. Nuk ka qenë jo perfekt. Por këto për rrethanat, për kohë. Unë mendoj që mundet edhe dikush me pas. Tani është çështja e informatorëve, produkteve të qikut. Edhe që ato konsiderohen si material arkivor nëse janë. Ato kanë qenë edhe publike, ose gjysmë publike.